Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të akendshëm. Drini Zeqo ka folur së fundmi për jetën e tij personale dhe projektin e ri që po përgatit me Roza Latin. Ai tregoi se, edhe pse përpiqet të mbajë jetën personale larg vëmendjes publike, për të është e rëndësishme që të gjejë një ekuilibër mes punës dhe privatësisë. Sa I përket projektit të ri me Roza Latin, Drini u shpreh shumë entuziast. Ai theksoi se ky bashkëpunim do të sjellë një format interesant dhe të veçantë për publikun, duke përfshirë tema të reja dhe një qasje kreative. Projekti pritet të debutojë së shpejti dhe, sipas Drinit, do të jetë diçka që do të surprizojë shikuesit. Drini Zeqo, I njohur për rezervimin e tij ndaj jetës personale, ka ndarë disa detaje rreth saj në një intervistë të fundit. Ai theksoi se përpiqet të mbajë një profil të ulët kur bëhet fjalë për jetën e tij private, duke ruajtur një balanc mes angazhimeve profesionale dhe kohës që kalon me njerëzit e tij të afërt. Drini pranoi se është një person që e vlerëson privatësinë dhe preferon të qëndrojë jashtë vëmendjes mediatike sa I përket marrëdhënieve personale. Megjithatë, ai shprehu mirënjohjen për mbështetjen e madhe që merr nga miqtë dhe familja, duke theksuar se ata janë një pjesë thelbësore e stabilitetit të tij. Roza Lati ka folur hapur për jetën e saj personale në disa intervista, duke theksuar se përpiqet të ruajë një balanc mes karrierës dhe jetës private. Ajo ka pranuar se ka pasur sfida në këtë aspekt, veçanërisht për shkak të natyrës publike të profesionit të saj, por gjithmonë është përpjekur të mbajë pjesë të jetës së saj jashtë syrit të medias. Roza ka theksuar se është një person shumë I pavarur dhe I vendosur, dhe se jeta e saj personale luan një rol të rëndësishëm në energjinë dhe kreativitetin që sjell në projektet e saj profesionale. Ajo gjithashtu ka folur për rëndësinë e kujdesit për veten dhe për lidhjet e forta me miqtë dhe familjen, që I japin stabilitet dhe mbështetje. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.